Përshëndetje miq. Shpresoj që po kaloni mirë në këtë kohë pandemie, dhe po besoj që i ka ardhur fundi kësaj krize, këtij shqetësimi të madh që e përjetoi bota në këtë pandemi të këtij virusi, dhe mi u kthy pak a shumë normalitetit të jetës, po thonë në thojza normalitetit, punës së cili që i ka mungu puna edhe projekte të tyre. Sot dëna me fol pak a shumë për Instagram. E kom zhjedh një pikë shumë të rëndësishme në Instagram, është engagement rate. Dhe tëtë njerëzit që i shojnë ose sa ka rëndësi e rriq, shikushmeria e, ose audienca që na i postojmë sendet, sa mundet me pa ato postime që na i bojmë. Në vitin 2020 e kem pa që është shumë interesant, të koni një statistikë që Instagram engagement rate ora diku 1.2%. Që do të veç 1.2% e followers au tu i shojnë postimet. 1.2% është kogja shifër e vogën, që ose ti i ki 10.000 followers në Instagram, prej 10.000 dhe veç 1.2% organik kanë me pa postimet tuja, story tuja, avo që apo dihune. Kështu që sa është me rëndësi me investu në Instagram për më mujtë me rritë rriqin. Kom pa që shumë biznesin nuk përjapin shumë rëndësi kësa i qashtje, për shambu po postojnë, po nuk po bojnë promote, ose po bojnë promote në njërën direkte në Instagram. Nuk janë të e përdorë business menageri. Business menageri është një vegël që ta japë Facebooki, si cili user ka mundësi me hapë një business menager, dhe në qësi i përdorë regullat, dhe të të i rrinë që është duhet me konë, në Facebook si pas regula të tyne, atëherë mundësh në Facebook edhe me verifiku biznisin. Gjotë cilën na si kompani që e uheqim që bojë marketing digital, eno advertising, na e kena biznisin e verifikum prej Facebookit dhe jemi edhe marketing partners në Facebook. Është interesant se në Kosovë është pak problem për shkak se si shtetë hala nuk njëtë Facebooki, nuk e di e keni vrejtë, edhe kur bëni sponsorizime, shumica më bërë thonë, po mu po ma qetë country, këtë në regu, po ta qetë country, po edhe qmimet, edhe lokacionin, edhe destinacionet e ty në reklama që ti i bënë, edhe ato po ti qetë me region. Momenti që kamë në nxohë si country, qmimet kanë mu 4 fishu ose 5 fishu, shtu që sa ma shumë edhe klienta që i kemi, edhe studenta dhe njerëzve që po folin Facebook, në Instagram, YouTube që po më shkrujnë, prapë të thëmë, sa ma shumë investoni që tash në Facebook edhe Instagram, për shkak si janë qmime të vogla. Kanë morit shumë edhe kini me thonë, po, qës, nështë e të ishti 200 euro, qës dishtë am ishti 500, ose 1000 euro, mi apo hajrin ma shumë. Na kemi shumë shembujt ndryshëm, saj përket që saj që është jes me mbri rriqin, ose me mbri me shqit ma shumë për mes Facebookit ose Instagramit, tuk o bazu edhe në klienta tonë, po edhe në klienta që i kem pas pak o shumë të jashtit. Jashtë është qmimi që me ndoresht i madh i gjenerimit like-a ose gjenerimit mesajja ose me mbri me bo komente ose që apo dihoni cilën metod të promovimit do me përdojrëti në Facebook. Të na është kogja lirë dhe jënë të e shfryzu shumë, po përbesoj që nuk jënë të shfryzu në njërë matë mundshme të mirë, për shkak se ka shumë mundësi tjera me shfryzu jo vishë direkt. Edhe në qovë se ti nuk ke ki mundësi ose nuk den atëre, ma mi është me kërku diku ku jepin ideja pak ma mirë, ose e kanë punë që të punën e marketingu digital, se sa me janis me bo vetë dhe me shpenzu këtë, se dhëtë pak me të rëgu edhe tjerve, për shkak se në qovë se na e kena biznis menagerin e verifikum. Nuk është njëjtë si kur ti si klient i regull nëse ti bën një promote, ose bën një promovim, ose bën një boost në Instagram, ose në Facebook, si kur se e bojmë na për mes business menagerit. Pikë të parë është edhe ad account. Ad account është llogaria ku ti krijon për me mujtë me bo sponsorizime, dhe të të shtin kartelen, e regjistron, edhe aty biznisin duhesh me regjistru me tax ID, me që apo dihon me këto dokumente tjera, edhe me qatë ad account, në që ose tivi që ki përmbaj të rego, nuk i bo nëj problem, nuk i bo nëj shkeli, nuk i bo sponsorizim, në një postimi që është ndalu me prej regulores Facebookit, atëre nuk ka mundësi edhe me ta ndalë ad accountin, së momenti që ta bo një ndalje, ti ki bo një shkeli, dy ndalje ki bo një shkeli, nësë në tretën erë ta ndalë,
është kogja problem me binti Facebook-i me ta këthy që atë edhe kam, që ty me thonë, a, po du prap me përdore dhe me thonë, po pse me ta këthy ty, që kishke 3 herët njëtin problem, njëtin regu. A, kështu që, po du me dalë të edhe accounti sa ma kohë që ka kalu pa i shkel regullat, edhe sa ma shumë që kish penzu për mes edhe accountit, ty të ofrohen do mundësi tjera, a, ki qmime pak mat lira, ki rish pak mat madhë, se sa tjerë, nuk po thom në atë njërën pak matë ma ndoshta 10.000-20.000, po dhe 100.000 ma shumë se sa tjerë. E kemi na, kemi fakte, kemi klienta cilve mrenda mujtë në Kosovë, mimbri, rici, nga ati 2 milion, të tëtë përtej kufive, vetëm Kosovë e kena bo sponsorizimet, kampanja ndryshme, i kam bri, nga ati offer 2 milion, të tëtë gati krejt që a jenë të përdojnë Facebook, Instagram, e kanë mujtë një pa postimet. Atëherë, janë dy sende këto, është rriq, një për shërbime tona kryesore, është mesazhi. Na shumicën e marketingu digital e bazojnë në mesazhe. Pse mesazhe, se në qovë se ti, si klient jemi, ose klient i kompanisë tonë, Eno Advertising, kërkën me shqit ma shumë për mes Facebookit e Instagramit, atëherë shumë është me rëndësi ti me pranu mesazha. Shkak se, qaj është komunikimi klientit me ty në Facebook? Prap po thom, në podaj prej Facebookit ose Instagramit, përshkak se ti mundesh me bo edhe sponsorizime në Facebook e Instagram, po mi të gjeneru shqitjet edhe në website të undit, mi që klientat në website, edhe aty me kriju shqitjen, aty mu bo biznisi i këndimi i shqitjes me klientin edhe firmen të undit. Po, na po flasim Facebook, edhe shumë let me matë, se cili edhe klienti, edhe kompania që menagjon e ka mënyrë të let, mundet me po, është transparentë shumë me madhe. Edhe që aty në e kena bo një farë strategjie ko gjatë mirë cilë ti kena animu shumë klienta ton me mbri me pas mesazha unike, mrenda mujt derin 3.000, 4.000, kena pas klient që i ka mbri 5.000 mesazha mrenda mujt me një shpenzim në Facebook, në marketing edhe në kampanja, dikur edhe 600-700 euro. Kur i kena bo këtë statistiku, dojnë diqka e jashtë dhe njështë e mirë, të shkak se qmimet e në Kosovë janë pak lira edhe mundësit edhe që na ofrohen neve si kompani e certifikume, e verifikume prej Facebookit si business manager, është pak ma e letë me mbri këto limite që pithon pak a shumë. Këtë ideja e reachit edhe mesazhit është përshkak se ti dush me përdor Facebookin, që është Facebooki ti të ofron me përdor. Jo më mundu me kriju ti diçka tjetër, përshkak se Facebooki i ka qitë do par kornizat marketingut, i ka qitë do korniza se qysh ti me reklamu, po ti mundesh me përdor ato korniza në njëra ndryshme, tu e përdor Ads Manager. Ads Manager, nëse nuk e dini, mundini me lyp, është Google. Google është mundësi, është një tool shumë e mirë që mundesh me lyp ose në YouTube, how to, qysh me. Ads Manager është një tool që ta ofrën për me mujtë mi menagju krejt, post këto sponsorizimet, bus që ka ti i bën për mes Facebookit. Një të nkohë aty mundesh me kiru reklama, sponsorizime dhe të Instagramit, po në Ads Manager. Edhe është një metodë shumë e mirë. Ta shë keni pa që shumica e sponsorizimeve ndodh në story. Instagram story është hala on fire, e kom thonë në do video shumë ka herë që Instagram story është qa që i nëmë vlerësum saj përket qmimit sa që besoj që i dytë me përdorë shumë. Une e kom përdorë kogja shumë, edhe për veti me testu, normal, zakonisht edhe këtë logarin të amet Instagramit e kemi kriju në bazum shumë testime ndryshme, testime në followersa, testime në like-a, testime në engagement, testime në reach, edhe testime në views, kena bo shumë ndryshme përshkak që me gjeneru edhe me po statistika se qysh po reagojnë nëse bujmë qëtë kampanjë, qysh po reagojnë nëse bujmë qëtë kampanjë, kena po shumë reagime ndryshme dhe kena kanë dimu neve mi përdore dhe në klienta tjerë. Edhe një tjetër sen që po kam qef me ju tregu është dhe pse është shumë rëndësi me pas një njeri duhen që i përgjigjet mesazheve. Shumë klienta ose shumë kompani, ju klientat mi, po shumë kompani në përgjësi që kanë biznes të tyne edhe kam fillu me dalë në Facebook me po shqitje, njerin kyç
që unë besoj që është njeri kysh, është personi që këthen mesazha, personi që komunikon me klientat, duhet me konë shumë, shumë njeri i përgatitur, njeri i shitjes. Për shkak që aty krijohet shitja, momentin që klienti ka parë, do të thotë është njeri që. Momentin e dytë që klienti ka komuniku, është shumë interesum për produktin tënë. Duhet me kuptu një sanë, se në qofë se një klient të shkru një mesaj, ajo i ka shpreh shumë interesim për produktin tënë, do të thotë i ka pëlqy. Por, në qofë se atëherë nuk ka ble pite, jënë 2-3 sanë dhe që dush mi bo pytje vetit, mi thonë, ndoshta është qmimi shtrajt, ndoshta kur i kom thonë që farë materiali është, nuk i ka do ki përshtarqën për veti, edhe ndoshta nuk ka nevoj qëtash për qëtash për qëta. Por, gjithmonë është shumë rëndësi me pas një njeri që merët me mesazha më konë njeri që din me shit e jo vesh me shtit. Shtin e Baldoskit, dhe t'i kryjnë shitjet. Po bjen fjale. Dhe t'me gjithë dikën pak që është që ka prirje në këtë punën e shitjes, për shkak se që aty varet komplet edhe ky biznis i vetë që ti e kish vëllu online. Se nëse na pe bojmë punën tonë si kompani ose si une pe ljap pe boj punën teme, ashtu që është duhet, dhe tëtë po investoj të ti, mund, po bojmë kampanja, po bojmë gjithë shka për mbrim një super rich, diku 2-3 milion mu po, a dhe që pe bojmë Shqipni, Kosovë, Macedoni, mbrim është 6 milion njëzë me po, edhe i merë është 15.000, 20.000 mesajë. Po ti të është duhet me bo një kalkulim aty i prej 15.000 mesajëve, sa so ke shqip ti prej që aty në mesajë, ose një mesajë është një klient, është unik, nëse qaj klient ka komuniku t'i përmes mesajit, qaj klient është unik, edhe dush me diti, me bo një kalkulim, që ose kishi pak, që ose prej, s'po shkoj shumë 10.000, po shkoj, hadë 3.000 mesajë, i kishi të veç 200, ti ke dështu, 3.000 mesajë, janë 3.000 klienta që t'kanë kontaktu, ti të pak të ndush 1.200, 1.300, hadë 1.500, në ishi gjysë e mbara dush me pas shqit, në përshkak se dush me nëzira dhe investimin edhe kohën edhe mundin që e ki bo. Se në qovë se ti dhe shkon që atë sistem grafikoni shkon të ra poshtë. Nëse veç keni pytje tjera rrët Instagramit, rrët Facebookit dhe të reklamimit, ju propozojmë me më shkru komente, mundeni me bo video nsej për me rikujtu edhe njëherë në Instagram ose në YouTube, mundesh me bo subscribe, është një zilë aty e vogë, tiri-ring, ato e prek një sarë që qësë video ka me dojnë, ka me tarë si notification që është postu një video, Facebook bën e like ose bën e share dhe shetë dikush tjetër që ka biznes ose dikuj që i interesan paga shumë kjo ide. Dhe ne e lajmë të mjë e atri, gjatë kësaj kohës pandemijës kena punu intenzivisht koti një mujë ditë në website. Paga shumë kë punu edhe vetë, jom hi pak hard coding që ka kohë që s'jom marrë me programim. Dhe jemi të përgatitur që me pas kurset me konë gjitha online, se përshkak që kom paralejnëru që me një majnë kom u lansu dhe të faqat, kom desh me qitë vetëm një kurs online, se ato e kina pas hazër, po masi ke kjo koha pandemis, tash ok, përshkëndzojmë rastin, po punojmë intenzivisht që mi arrit të faktë me konë 5 kurse online. Edhe pagesat ka me konë me online, do të tëtë me kredit kartet, edhe me mundësi deponimin në bankë. Gjithë shka është legale, edhe jënë 5 kurse, kurse kursi kryesor është MIM, mbreti marveshje. Të tëtë aty kanë më shpjegu metodat sekretet shqitjes. Më tonë, paka shumë është një, MIM është sinonimi mbreti marveshje, por se kursi kryesor, maj mirë, pitanëve është metodat sekretet të marveshje. Të tëtë që aty qysh me boti marveshje, që farë fjallë me përdorë, qysh e tek. Aj kurs vjen me video spjegime, vjen me PDF, edhe vjen një video dhe një botim i vogël, cili mundeni me marrë me veti gjithka. Për çmime për tjera, pjallu dhe pa kohës, ndoshta besoj që mrenda 10 ditë, kam o lansu online website-i, jenë prapë të thëmë, po më ndohëma me gjithë kohën sakt, me dojtë sa ma mirë, mes me pas sa ma qartë kur hinë ti website me di qka po lypë, se cili pi juve. Edhe shumë faleminderit Kerej dhe që përshku një mesazha, sidomos në Instagram. Besomni që shumicës ka njëra nuk po jam qaq
i lirë që mi au kthy direkt mesazhin për shkak se edhe rrjetet sociale të mia i menaxhojnë edhe ekipa prapë se prapë po gjej kohë kanëherë po hipi këshyrë mesazhat kuj nuk u mujt mi au kthy të paktën mi au kthy një përgjigje. Shumë faleminderit për krahen. Po më vjen shumë mirë që keni shpreh shumë interesim u bë pjesë i këtij grupi, edhe besoj që nuk keni mu dëshpëru. Po përkundrazi keni mi vetë fishu shitjet, mi vetë fishu aftësitë e juja për shkak se është një investim shumë i mirë, është një investim në vetë veten e juaj. Me këtë informat, deshta me shtu edhe një plus, për çdo javë si pjesë e para lansimit vetë faqes mim mbreti marveshjeve labinatgoshi.com kom vendos me ju jep çdo javë nga një ide biznesi falas deri në lansim vetë faqes. Kështu që javën e ardhshme stay tuned, rrini goti në Facebook, Instagram, YouTube, ma sport ide gjithmonë YouTube, çdo video jam edhe në YouTube, ma vonë të neqesin Instagram edhe në Facebook, rrini goti kena me jep çdo javë nga një ide për biznes kategorive ndryshme, dhe shpresoj që keni me gjithë vetën se cili për juve aty. Ideja në pika trashë, normalitikisht. Unë jem Labinat Gashi, shpërndani dashuri dhe lumturi. Peace out.